Disa familje të mbetura të komunitetit të rom të Liqeni Artificial i Tiranës vijojnë të jetojnë ende në këtë vend dhe pas thirrjeve të bashkisë për të larguar prej aty. Pamjet janë të mjerueshme dhe gjëndja e tyre e vështirë. Bashkia thotë çuqje, do të gjeni shtëpi, ju do i pagojmë ne për një muaj, po për një muaj, ai thotë një vit, do pagojmë një muaj pasaj, për një muaj thotë, hajt, bëri presione. Unë thashë, nuk kam ku të vedori këtu në autostradë, me gjithë fëmijë thashë, me që kemi gjeltu. Për të inspektuar gjëndjen në kampin e komunitetit të rom, ishin përfaqësues të avokatit të popullit, të cilët u njohën me shqetësimet e këtyre familjeve. Zyra Avokatit të Popullit disa ditë më parë ka dërguar institucioneve përgjegjëse një sër rekomandimesh, të cilat synohen marrjen e masave për përmirësimin e kushteve të jetesës së minoritetit rom. Patur komunikime jo formale me punonjësit e bashkisë këtu në kamp, si edhe komunikim zyrtar me bashkinë Tiranë, të cilit i kemi dërguar një rekomandim zyrtar për krijimin e kushteve sa më të përshtatshme dhe zgjidhjen e gjetjes një zgjidhje sa më afatgjatë dhe dinjitoze për strehimin e këtyre banorëve. Nuk kemi ende asnjë përgjigje zyrtare nga bashkia. Por në lidhje me këtë deklaratë ka reaguar bashkia e Tiranës, e cila ka bërë me dije se familjet e komunitetit rom janë sistemuar nga ana e saj sipas një plani të mirë menduar, i cili u ka ofruar mbështetje këtyre familjeve në formën e qiras mujore dhe asistencë për të marrë banesa me qirasi dhe strehë në qendrën e emergjencave. Sipas bashkisë, familjet e romit të cilat vinin nga qytetet e tjera të Shqipërisë me dëshirë të plot, janë rikthyer në shtëpitë që zotëronin ata.